Familia Geci pas përplasjes së Fadil Gecit në hak merrshin thaçin, duket si po gëzonin mbështetjet të madhe nga të rinj në Kosovë. Pas ngjarjeve të fundit, shumë të rinj kanë shprehur solidaritet me familjen Geci duke vizituar shtëpinë e tyre në Kull, për të ofruar mbështetje morale. Një prej anëtarëve të familjes Geci, Ganinë Geci, ka ndarë për krahjen e tij në rrjetet sociale, ai ka postuar një foto në Facebook ku shfaqet i rrethuar nga disa të rinj që duket se janë mbështetës të tij. Sipas Gecit, gjatë qëndrimit në Prishtinë, shumë ndjenjë të rinj e kanë dalur në rrugë për të shprehur mirënjohjen dhe për krahjen e tyre. Në postimin e tij, Geci ka shkruar: "Në Prishtinë po më ndalin rrugës shumë ndjenjë të rinj dhe më thonë: Baci Gani, të kemi jaran, veç se je i drejtë, edhe po ja palon rrencave." Ky postim i Gecit është një tjetër dëshmi e mbështetjes që ai dhe familja e tij po marrin pas ngjarjeve të fundit që kanë tronditur opinionin publik. Geci ka theksuar se ndihet i fuqizuar nga përkrahja e të rinjve të cilët i shohin si simbol të drejtësisë dhe luftës kundër padrejtësive. Tashmë ka filluar mbështetja e madhe për vëllezërit Geci nga Laosha, pas dëshmisë së Fadil Gecit në gjykatën speciale të Hagës për komunikatën numër 59. Ish luftëtari i UÇK-s, Gani Geci, ka publikuar një fotografi, ku shihen burra e djem nga Duka Gjini, të cilët kanë vizituar familjen Geci në kullën e tyre në Laush. Postimi i plot në vazhdim. Sot në kullën tonë, në shenjë për krahje edhe respekti për vëllezërit Geci, për kauzën tonë të drejtë, për të ndjekur politikën e djathtë të presidentit të Rugova në luftën tonë të gjatë për liri, demokraci dhe pavarësi. Burra e djem nga Duka Gjini u mblodhën në kullën e bajraktarit të Laushës për të na dhënë kurajo e mbështetje. Shumë nga këta burra ishin pjesëtar të UÇK-s. Faleminderit shumë për përkrahjen, shkruan ai në Facebook. Ndërkohë, në vazhdim do të ndiqni dhe deklaratën e fundit të Gecit. Hashim tha që donte të na vriste pas vdekjes së Ademi Asharit. Kështu u shpreh në A2, Gani Geci, vëllai i Fadil Gecit, i cili dëshmoi kundër Hashim Thaçit në Hagë. Ai tha se kërkonin asgjësimin e tij, teksa sjell në vëmendje edhe një sulm që rezultoi me plagosjen e tij dhe humbjen e dy miqve të tij, duke e cilësuar atë si pasojë e komunikatës 59 që sipas tij është shkruar nga Thaçi. Ata kërkonin asgjësimin tim. Ata i përdorin emrin e shtabit të përgjithshëm, jo emër të përveçëm. Në vitin 2001 organizohet një prit kundër meje. Mi vrasin dy shok. Mua më plagosin, njëri ka qenë Besim Dajaku, tha Geci. Ndonë se nuk ndjen frika, i pranon rrezikun nga njerëzit e natës, si që quan a i. Me thonë të drejtën, unë frik nuk kam, rrezik ka, por frik nuk kam, se nuk i friksojmë këtyre hienave të natës. Nuk i jam friksuar Serbis, që ka pasur helikopterë, jo këtyre të hajnave natën. Që këta veç natën janë fort, tha a i. A i shprehu ga dishmorin për të dushmor në Hagë, duke mbrojtur legitimitetin e ti dhe për të zbuluar të vërtetën bi komunikatën 59, për të cilën akuzon drejt për drejt Hashim Thaçin. Hashim Thaçi është munduar me më denigru, më parë ka shkuar Fadili që aty me ju kalzu, që nëse nuk është Ganiu, është Fadili dhe ne jemi 7 vëlezër dhe ne jemi të përqëndruar të mbrojmë njëri tjetrin dhe që nuk mund të nasë mbrapsin nga drejta jon legjitime, nacionaliste demokratike për të kërkuar zbardhjen e komunikatës nr. 59, për të kërkuar ata që na vran, për të kërkuar ata që dhan urdhër, për të kërkuar ata që shkruan komunikatën. Ai rikujton luftën e vitit 1998 dhe kthimin e tij nga Gjermania për të bërë pjesë e lëvizjes së rezistencës, teksa ndau ngjarjet e tensionuara në të cilat u përfshi, duke përmendur momentet kur ju tentua arrestimi i vëllait të tij për arsye politike. Geci ruajti dokumente të rëndësishme në një enë plastike dhe pas përfundimit të luftës, këto dokumente u shfaqën për të treguar të vërtetën. Veç bisedë që u luhat, ajo dihet kah ka orë dhe ajo frymë. Këto e po ma vënë me komunikatën 59. Mas familjes jashori të ntun me na likvidu familjen tonë, vlavën tonë, dhe me hjek për ndikimin atë teren, me rrena, me shpifje, që o turpë, që mendoj që ata njerëz që e kanë shkru komunikatën 59, duhet mja bo adenen se mund me kohë qërgashe jo shqiptore. Shpej Prishtine, thëj kë zotë ju një moftë, zotë ju një moftë, zotë ju një moftë, e na ishëm luftë, e ajë, ti kur erdhë e me grosh të bo kryesori, në nëzdishim një që kjo është e vërteta. Pe Prishtinë në kallë.
në telefon, e ka u kojnë telefon atje, u kona tëre, u kona telefon me rjetë, për gjithë dit, kur ka mujtë, ashta për gjithë dit të shumë, po thëjke zotë u një muftë, bëllështë dhe ja fjole mje, në ka një mu zotë. Në Kosovë ka qenë dy grupe, njeri për shtetë e tjetëri për pushtetë. E një grupi që ka qenë për shtetë, jam unë, në kryje me presidentin Ibrahim Rëgova, po muaj përgjësin për Drenicën, kurse grupi që ka qenë për pushtetë, jënë disa këtu që pëjshë dhe dhe të naspjegojnë pëse qyshë si qka, e unë jam këtu më balë hafaqë më ta. Në lëkës, i organizatët marxiste, leniniste, që e ka pas krytë në Rusi, edhe grupi tjetër i është grupi i LDK-s që e ka pas kryesit në Amerikë. Grupi parë e ka quajt Amerikën armik, kurse ne kemë thonë se vetëm zotje e Amerika, Anglo-Amerikanë, bashkë me popujt demokratë të Evropian, mund me në arritë më shtiru. Ishin do që prej Prishtinë më ishin konferenca, halat pa kyqën, na ishëm luft, ata prej Prishtinë në mësëshin. Diso përfasus të OMLK-s, organizatës marxiste, leniniste, edhe përpjekjet e tyne ishtë mi hek ndikimin për këtuit, për laushe edhe me qutë të njerës e vetë që meneshin që i kanë vetë, që do të thëtë shumë, dhe aty kanë fillu përqarja Kosovë, mes këtyne njerëzve. Dhe grupi tjetër që jem unë, kem rujt gjithë shka që au në interes, vetëm përqarja nuk ka guxu me konë. Kjo është këshila e presidentit Ibrahim Rëgova. Nimi vetë, mujnë më vronë një në nënë, një njeri nuk u zënë tjetër grupë më vronë, se ato e dë Serbia. E atë diso njerës, dikur dë të turpnuën, edhe thmija e ty një kanë më turpnu, na duhet dhe posë kujdes, duhet të boru, edhe kjo është ajo këshila, ju kemë përmbajtë me përpikni, dhe ka posë bereqet edhe një humirë. Më kujtohet mirë, si sëtë? Kush erdi për ta vizituar? Gjithë Kregjep Selimi, Hashim Thaqe, i beri haqji i spi brojër, i haqji polarit, edhe tjerë që ta ka qenën tjerë që s'janë në diska me mëna. Were you përpetje? Ju, ishit vet aty i pranishën kur Recep Selimi e vizitoj Gani Kosën kur qenë në shtëpinë tuaj? Jo, Gani, vlau ka qenë i pranishëm. Unë e kam qenë i pranishëm kur ka orë.